Pas jemi ngulfatur me propagandë, qëfar po në afrojnë sot për sot mediat? Po letërsia, filmi, teatri, a i shpëtojnë uh, këti fenomeni? Për të diskutuar rrëth kësa i teme, sot tëftuara kam një miktimin uh, për këthysin e ndoshta dhe filozofin, qëri mundose, qëri mirë se në kuadrë. Uh, Mr. Gjeta, se të gjitha, fa për shtisën i mirë. Ta më dhejsha uh, edhe nocionin e filozofit, sepse... Uh, po, për e, kjo veshje e filozof nuk është shumë e rezikshme në që se këthejemi të thelbi i fjales. Të thejlbi. Në, do me thonë, fjala filozof vjen pre greqishtës ku filos është dashurie dhe sofja është urci. Do të thonë, njeri që është në kërkim të dituris, njeri që e dënë, diturin dënë me ditë gjanë të reja, a i në, në thejlbi është filozof. Pas a i që është zhvillu, a jo si shkencë, e nda me pre shkencave tjera, a është mandej muhabet tjetër historis, po. Filozofi është e cili që e donë dijen që e do në urtësin, ose që është në kërkim të dijes, ose në kërkim të urtësis. Në, për duke si prologi mirë për të zhvendusur të fel bibisedes, duke që a për gjdo në të janë, jemi, e kemi zhvendusur, i, i kemi dhenë, sidomos do nëse mund të quaj, post-moderne, post i kemi nveshur kuptim tjetër. A është zhvendosur edhe a, termi i propagandës prej kësaj, si me thamë, për kuptimit bazik Po, në konsideroj që janë janë lëkund themelët e çdo profesioni nëse bën më thon ndoshta janë lëkund themelët e çdo ë uh, çdo mënyre të jetesës së cilën na kemi mësuar me me bo deri në një periudhë të boomit të ekspansionit të teknologjisë, të ekspansionit të internetit edhe në një farë uh, duket se kur ka lind koncepti i fast foodit si ushqim i shpejt. Kur ka lind koncepti i hamburgerit, neve na ka pëlqy, neve si civilizim global, na ka pëlqy as shumë ideja e fast foodit si ushqim, saqë ato e kemi replikuar në çdo fushë tjetër të jetës. Do thotë e kemi replikuar në çdo fushë virtuale të jetës, jo vetëm në ushqim për trup, po tash po vim deri te ky ushqim tjetër, të ushqimi për shpirt edhe të ushimi për shpirt, ose të edukimin për gjithësin na fast foodin, hamburgerin e kemi këthu në, në media, hamburgerin e kemi këthu në edukim, në muzik, në filmet, tjera, tjera, dhe kemi prodhu një shqoqëri fast foodi, një fast food society e cila mo nuk është që veç ushqehet me fast food, po edhe ushqehet edhe me fast foodin metafizik, me fast foodin mendor, me, me ushqimin për shpirt, me ushqimin për, për qenjen. Jemi, do më thanë, të ngulfatur nga nëse mund të aqoj fillemisht nga informatat që na vinë, konsumojnë informata në përmjet telefonit menqur, në përmjet televizorit, në përmjet mjetëve tjera të, të informimit. Po, një të, të mbi nga rkuar, të mbi... Gjithësësi në një, në një anë, ne jemi si shoqëri e avancuar, gjithmonë jemi kunder cenzurës, sepse i kemi pa, i kemi pa efektet e këqia të cenzurës. Në një, një shoqëri të cenzurës, në një shoqëri të cenzure, dikush në alt ka vendosë që ka, ka me konsumu shoqënia. Edhe pastaj ato zgjidhje kanë qenë arbitrare sepse kush ka qenë në nalt është pikpyetje, kush, kush është zgjedh me qenë nalt ose kush e ka marr postin e qenë nalt është diçka e dhunshme, është prodhimi i revolucionit, është prodhimi luftnave, është prodhimi i dhunës e kështu me radhë dhe pastaj normal, të qenë nalt ka prodhu dhunë kur kur ka cenzuruar edhe ti ke qenë në gjendje me konsumu vetëm atë të, e ka kalu në për një filtr të të naltve. Kjo, të gjdo shash një, është pajtu që kjo nuk është në regullë, sepse ka prodhu kundre efekt edhe dim kundre efektin cilë ne ka prodhu. Në anën tjetër, kjo, kjo fast food me informata, kjo, kjo të informatave, e ka bo gjithashtu damin tjetër. Tash dami është sepse ne nuk jemi mësu, ne nuk jemi të edukum sa duhet, ne nuk jemi të përgatitun sa duhet për me, fi, për me filtru vet ato informata. Edhe tash funksionon ligji i matfortit, fortit, ligji i gjunglës, ku informata e cila ka më shumë më shumë boost, më shumë para, ka me dalë më shumë pa, informata e cila mundet me mri më shumë njerëz ka, ka me dalë më shumë pa, informata e cila është në interes të politikës redaktoriale ka me dalë më shumë, politikës redaktoriale, ku them këtu mendoj për politikën redaktoriale të rrjeteve sociale, ka me dalë më shumë pa, edhe tash është detyra e vështirë e qytetarit për mu vete duku. Qka me konsumu? si me konsumua të që e konsumon, dhe si me konsumu informatën për i dy burimeve. Dhe thot, ne jemi e, uh, qenje subjektive, sa do që të pretendojmë objektivitet, edhe ne gjithmonë kërta marim informatën, do të anojmë nga një anë. Për shemë, në rasin e një lufte, ne përshka këtë sfondit ton kulturor, politik, fetar, do të anojmë nga njëra anë, edhe kemi tendenza që të marim informatën vetëm prej asajane. Kurse si nuk do të marim informata prej anës tjetër. Por mos ta edhe njëra anë edhe tjetra bën propagandë në mënyrën e vet. Që një qytetar me jet balancin e informatave, ai duhet me dëgjuar informatat prej dy burimeve. Pavarësisht nëse ai anon dhe është shumë legitim, animi i ti tij për shkak të të drejtës, për shkak të të bindjeve të tij, për shkak të njerëzorës së këtu me radh. Animi është në rregull, por kur marrim informata, informata do t'i marrim nga dy burime dhe pastaj do ta peshojmë do të apeshojmë sa kemi mundësi të apeshojmë gjetjen e gjetjen e të vërtetës. A jemi një edhe konsumus të opinionit publik, po dhe një edhe kontribus të branda këti opinioni? Se ne... të cili prej nesh ka profile në rrjetët sociale, plason dhe një informacion, i komenton ato, po, une, në këtë koptim. Kur, kur e thamë në fillim që e, fast foodie ka përfshi çdo fushë të tjetër, do çdo fushë tjetër të jetës, po e kam e kam menduar shumë që e ka i ka shkundë, i ka i ka lëkuën themelet e çdo profesioni tjetër, çdo çdo fushë tjetër të të jetës dhe këtu natyrisht gazetaria nuk është nuk bën përjashtim, po edhe fusha tjetër për cilin do fush, nëse e marrim tash nëse flasim, nëse bëjmë krahasimin me tradicionale do të vim në përfundim që ajo është shndruar në fast food. Po në këtë rast të kemi gastarin, themelit të gastaris janë në lekun, nuk, sot gastarin nuk është ty përgjizhjës atyre 5 pyjtjeve të famshme, sot gastarin është një, një fjali me një, me një video, ose, ose veç shiko se qka ka bërë edhe i përgjigjit një pyjtje, Edhe tash na nuk mund të themi kjo është gastari, kjo nuk është gastari, gastaria ja më herët ka qenë më mirë. Jo, ky është, ky është realitet. Ky është fast food i cili konsumohet sot. Edhe tash gazetari nuk është ai i cili punon në një medium sepse secili e ka mediumin. Nëse ti ki, nëse një individ i cili e ka të zyrtarizuar, të zyrtarizuar profilin e vet me me atikin e tikun e kaltër në në X ose në në Facebook ose në Instagram, nëse ka 200.000 mijë ndjekës, nuk mund të më thotë dikush që ai nuk është më medium se një se një portal lokal me me 1500 like. -a. Ai individ është më medium se sa se sa mediumin ato. Ai individ është më medium se sa televizioni lokal i Ferizait ose i i Rahovecit. Mi të se për të ndër për du i edhe. Jo, <laughs> po du me thonë që është <clears throat> lëkund nocioni i mediumit, çka që e medium, nuk, nuk mundim i ma me thonë përgjigje. Pra ndaj edhe kemi probleme të, si do kemi probleme të, të të profesionalizmi të medjave, kemi probleme të cënimit të tikës, kemi probleme të lirisë të shprejes, kemi probleme në vendosis, kufirit, ndërmjet lirisë të shprejes dhe shpifjes dhe fyrjes vendosja e kufirit u bëdhë ma problematike, uh, prodhimi mediali ka të i kalu kufit shtetëror, uh, kornizat legislative balavacion me, me probleme të të se si mund të të fute në korniza, duhet fute në, në korniza ato, ato ajo, ajo përmbajtje mediali, kështë më Gjitha këto probleme janë jan pasoj e këti ekspansionizmi edhe janë jan pasoj e, e fast foodin që ka, ka, ka përmbajtje median në këtë rast me qenë se po flasim konkretisht dhe dhe unë po them që ne jemi një kosisht konsumator dhe produs. Po por viktim? Mund të jemi viktim? Atër për... ne jemi konsumator, produs dhe viktima. Gjithsesi që jemi viktima. Jemi viktima në start sepse ne nuk jemi të aftë të konsumojmë informata. Sepse tash uh, uh, kalim një një përgjësi më e madhe, përgjësia i është lënë qytetarit. Do thot qytetari do të vendos çka do të konsumoj, konsumoj ose si do ta procesoj informatën. Ktu është, ky është problemi i i këtij i këtij ekspansioni që po themi, i këtij vërhshimi. Ktu është problemi, problemi është edhe në arsim. Unë nuk e di sa mundet një një arsimtar i shkollës fillore me i dhani informata një nxënësi i cili e dinë anglishtën edhe kini, i cili ka qasje në në internet. Por tash problemi është që ai nxënës nuk din të filtrojë informata. Nuk din çka quajmë burim i besueshëm, nuk din çka quajmë referencë, nuk din të bëj vlerësimin ndërmjet të burimit të besueshëm dhe burimit jo kredibil. Do thot tash problemi ose barra është e qytetarit të vendos se çka është e vërteta. Deri sa mediumi tash mund edhe të prodhoj të pavërtetën në emër të produktit. Mediumi nuk e ndjen më përgjësin për ta thënë të, të vërtetën. Më kujtojtë një replik më herë të një filozof i Kosovës, thoshte që mediumi nuk e ka dhe tyre në edukimit. Dhe tyre edukimit i ka taku kohës e socializmit, kohës e komunizmit, kohës e monizmit. Mediumi sot nuk ka, nuk ka nevoj të edukoj masa e kupton do të thotë ka kaluar cinizmin atë nivel që sot mediumi shiyet thjesht si një si një si një si një, si një fabrikë e cila e cila prodhon mund të prodhojë pa pavërtetë apo për shkak se beson se ajo është e vërtetë. Qaj ka kaç përfundon këtë argument. Unë kam besuar se kështu është. Unë e kam dëgjuar kështu. Edhe aty përfundon përgjithësia sepse nuk ekziston asnjë përgjithësi. Edhe thjesht po kalojmë në një dimension krejt të që e quajmë këta post truth dimension i post së vërtetës, diçka përtej së vërtetës, të cilës un si filozof nuk i besoj. Nuk besoj që ekziston diçka përtej të vërtetës, besoj në absolut absolutivitetin e të vërtetës. Mirë, rreziku si mas këti përshkrimi është i madhë. Edhe bindja ime është e tilë, në man, është i madhë. Jemi të um, rrethuar nga mjetët të informimit, edhe nga kë ekspanzion i madh i informacioneve të ndryshme. Po kujt i takon barra më nëna një sistemi të shëndosh, si më thon, të organizuar mirë, që ta korrigjoj et et të ta marr barrën e, e kontrollimit, si më thon. Unë nuk në në besoj këtë. që shtetet si organizime politike nuk besoj që janë të afta me me i dhënë zgjidhje këtij problemi. Sepse media, platforma, interneti i kalon kufit. Edhe prandaj e thash edhe më herët, futja brenda kurnizave, kurnizimi, limitimi e tjera e tjera është është pothuajse i pamundur, sepse sepse komunikimi i të kalon kufit nacional. I vetmi e vetmja zgjidhje e cila është afatgjat, e cila është e dhimbshme, e cila nuk prodhon rezultate të aty për atyshme, është edukimi edukimi medial, edukimi, edukimi i masës për për konsum të internetit në përgjithësi, jo vetëm të mediave sepse uh, e kemi një e në fështirë në dërmjet këtyre dyave po me ndoj që eduku, edukimi sistematike dhe i vazhdu shumë i masës, edukimi i qytetarit, për mënyrën se si të, si të konsumoj dhe si të filtroj dhe si të krahasoj burime, do, mund të prodhoj efekt pozitiv në afat më të gjatë. Sepse një shëqëri e edukuar për median, për përdorimin e internetit, mund të filtroj të dobishmen nga ata do, pa dobishmja. Mund të filtroj cilësinë nga fast foodi, mund të filtroj të vërtetën nga e pavërteta. Por problemi është sepse kjo përgjegjësi i është dhënë qytetarit. Kjo bar i është dhënë qytetarit. Ky është problemi më i madh i tregut lir. Ky është problemi me cilin ballafaqohen shoqërit sot. Si sepse shmangja e, largimi nga cenzura nën në kupton bar që duhet të japet japet qytetari. Mesi është vështirë të gjendet. Sepse kur fillon cenzura ajo nuk din të ndalet. Edhe në anën tjetër kur i, kur i lihet barra qytetarit, ajo barr vjen duke u ngarkuar. Do thonë je përpara dy zgjidhjeve të themi që janë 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 të vështira. Edhe cenzura është e papëlqyer sepse historikisht e kemi pa efektin e saj, po edhe edhe barra që i bie qytetarit pa informum, është qytetarit të pa pa aftë për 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 menaxhim të të informatës është është gjithashtu shumë shumë e vështirë. Do të thotë jemi para dy situatave që që është vështirë me zgjidh ose ose të themi kështu jemi para një zgjedhje ku do të vendosim a të jemi të pa informuar, a të jemi të keq informuar. Do të thotë qytetari mundet me me zgjedh të keqën më të vogël. Duhet ta masë se cili vetën të shoh a është më mirë me qenë i pa informuar nuk do të konsumoj informata, do të konsumoj vetëm vetëm shtat informata gjysore në ditë, vetëm ato që kanë të bëjnë me këtë Kjo është i painformuar. A do të konsumoj sa më shumë informata në përpjekje për për të gjetur të vërtetën, 60% e këtyre informuat janë të mëdha. Mi para zgjedhjes. I painformum ose i keq informum. Mirë, ndër ndër këto kategori, cilën e shës ëh si më thonë ndërma uh, me predispozita për të bërë propagandë më të sofistikuar. Është media, është uh, letërsia, gazetaria, uh, filmi. Ose teatri dhe filmi. O janë mediumi e janë mediumi të ndryshme. Unë mendoj që sot media e ka fuqinë më të madhe të propagandës, por nuk përjashtohet as ezias letërsia as, as filmi, derisa media propagandën e bën, të themi ashtu, në mënyrë më më të drejtë për drejtë shpesher edhe do thot i thot të pavërteta në mënyrë të drejtë për drejtë. Filmi dhe letërsia përdorin disa disa metoda më të sofistikuara për ta për ta përhapur informatën. Shpeshher ose për ta përhapur propagandën. Shpeshher i shohim që në filma edhe në letërsi ajo çka i plasohet shikuesit ose lexuesit nuk është temë, Shpesher është mes tim, dhe është nën tim. Dhe qytetari, ledzuesi le dhe shikuesi, bëhet viktime e asaj propagande, sepse nuk i ka vrejtur që është, që është propagandu. Do të thotë, në media kjo është më direkte, dhe pse edhe media përdorë metodat të, të nxajshme, kur, kur përdorë mediumit të ndryshme të prodhimit të, të përmbajtjes, por filmi e ka atë shkathësi që me avoku për disa tema, të mos qenë ato tema kryesore e filmit. A më zdi apo më kuptan. Ço, Edhe literësia e bandë njëtë njëtë një të një gjopë. I bje që është propagandë më sofistikuar. është propagandë më sofistikuar, por uh, prodhimtaria <coughs> m, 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 prodhimtaria masive prap po i mbetet medjas. Sëpse deri sa filmit i duhet pa ko mu prodhu, mu plasun kinema me u pa, ose mu plasun e për këto Okay. Pra thurma ku mund shikohen filmat, kërkon ma shumë produksion, ka kosto më të madhe, disa dështojnë, disa nuk dështojnë e tjera tjera. Media ka shtrirje më të gjatë, më të gjatë, fuqim më të madhe dhe produksioni është 24-7, që thaj 24-7, është të pandalëshëm. Të, të marëm një, një rast konkret, n është aktuale lufta uh, Izrael-Hamas në, në Gaza, në Palestinë. Edhe disa ditë e qarkulluan disa informacione se uh, ka ndodhur një mas shumë brutale ndaj fëm disa fëmive, uh, foshtin vërtet uh, izraelite, ma vonë është demantuar kjo. Mm -hmm. Cikur, uh, sepse jemi qytetar, kushtimisht të uh, uh, katundit të malë global, mm -hmm. i, kishte disa prej, prej uh, kishte reagimet të shumëta dhe ma vonë demanti erdi si me thanë, prej plotë burimeve të ndryshme që demantuan uh, informatën që vinte prej disa medjave shumë të fuqishme. Uh, a i bje kjo që me edukatën që e the pak më sipër, me edukatën e qytetarit më, siguruhet një farlloj uh, uh, në guptimin psichik e uh, karshik kësaj, kësaj këti fenomeni, ose kësaj dukurie? Po, ma mërë mendje që mësë pari, duhet të themi që ne konsumojmë media më shumë si sa që kemi nevoj. Ne konsumojmë më shumë informata si sa që kemi nevoj. Dhe kur një njeri han 7-8 herë në ditë fast food, kur shkon në McDonald's, sa ku të qofte, dhe hanë 8 ditë, dhe epinat, pinat Coca-Cola në gjysë litrëshe. Që ka ndodhë? Ndodhë obezitet. Me thonë, obeziteti është rjedhoj direkt e konsumimi të e konsumimit të vazhdushëm të fast foodit. Edhe të ne, me konsumimin e këti fast foodi, ne, ne bëhemi do mëzdon nuk mund të ruajmë organizmin ton, qenjen ton, qenjen ton metafizike, qenjen ton psikike, nuk mund të, të ruajmë nga kjo obezitet. Dhe që ka bëhemi? Bëhemi totalisht të palëvishëm. Totalisht pa aftë për të vepru do të te i konsumimi i informatës, te i konsumimi i i informatave në përgjithësi neve vjen na bën na bën obes. Cila është zgjidhja është shumë e vështirë. Në në vlugun e hamburgerhaneve është shumë vështirë me gjetur ushqim të shëndetshëm. Është shumë vështirë me përgatit vet ushqim. Është zgjidhja ma e lehtë vetëm ta zgjidhësh ta zgjidhësh brendin i cili i cili ka ka hamburgerin ma të ma ma të madh ose ky e ka kokakollën colën ma ma tazë ky e ka atë kokakollën me më shumë akuj. Është shumë e vështirë në këtë mes të ushqehesh. Edhe sidomos në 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 momentin kur uh, kur krisni luftë, kur shpërthenë luftë, uh, është një thënie kam lexuar më herët uh, viktima e parë e luftës është e vërteta. E vërteta është e para e cila vdes në luftë. Prandaj edhe filluan muhabetin kësaj të thonë që që është shumë e vështirë që kur ti për shkak të drejtësisë, për shkak të vuajtjes, për shkak të bindjeve tua, për shkak të bindjeve në njerëzorën, anon dikun, është shumë e vështirë në atë anim ti me me mbet neutrala dhe me marrë edhe burimin tjetër. Është shumë a, shumë e dhimbshme dhe shumë e vështirë një nikusisht. Është shumë e dhimbshme me me pa vdekjen e viktimave. Po është shumë e rëndësishme informata të cilat i marrim ti marrim me me pakrezir. Është shumë e rëndësishme. Është shumë e dhimbshme i merr kur Kur ne për shemb katastrofen e luftës e masim me numra, është shumë shumë e dhimbshme është kjo. Më vërtet. kujtohet që për ne për Kosovën thuhet se kemi kaluar mirë sepse na i kanë mbyt vetëm 13-14000 civil në krahasim me bosjen e 100000ve. Krahasimi i dëmeve të luftës nuk bëhet me numrin e njerëzve të vrarë. Unë e besoj në parimin që nëse e vret një nëse e vret një një të pafajshëm si si ta kesh vrarë gjithë njerëzimin. Unë besoj vazhdoj të besoj në këtë parim me. Edhe më duke të është shumë e vështirë në, në vlugu në kësaj propagande me, me mbajtë, me gjithë një balans, por sërish po them, është shumë mirë nëse mbri me ledzu edhe me marë informata për i ma shumë se një burimi, edhe me kufizu konsumin e informatëve që i marë. A duhet jemi të një anë sepse a, në situatat saktuara, jo në kuptimin e do domazdo që në, në kërkohet të shfaqim të cëndrim, sidomos si individ. ndryshës si institucionës po flasëm në atë nivel. Si institucionës, si... si Natyrisht që ne, që ne duhet të kemi të cëndrime. Natyrisht që ne do të jemi të një anshëm. Po. Si, si qytetarë do të jemi në një, një, një anshëm. Unë un, thesh, thash në jemi qenje subjektive dhe objektivitetin, asë si nuk mund të... Sa do që flasim për objektivitet, aje është filozofikisht i pa mundur. Po. Në ajmi qenje me, me tendec nga subjektivja, sepse, sepse jemi të përbam për një, një varg identitetesh, për një, një, një varg bindjesh, për një varg besimesh e kështu më radhë. Ne, anshëmëria jonë, beteja jonë, e përgjithme si, si njerës na, na qënë në një anë gjithësësi. Po kjo s'do me thonë, që ne ta sakrifikojmë të vërtetën për hir të një anshmërisë. Sa do të një anshëm të jemi ne në një në një përkrahje? Për ne e vërteta do të jetë mbi një anshmërinë tonë. Ne kërkojmë të vërtetën. Ne kërkojmë të vërtetën ngadoçës. Ne rullim. do ta sakrifikojmë, po, ne do ta sakrifikojmë për krahjen tonë. Ne do ta sakrifikojmë një anshmërinë ton për hir të së vërtetës. Dhe ky është ky është kërkimi të cilin duhet ta duhet ta bëj gazetari për shembull. Sepse ky është kërkimi të cilin e bën shkencëtari, shkencëtari është në kërkim të së vërtetës. Ne si popull shqiptar spesh, shpesh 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 dëgjoj para një kohë pata një diskutim me një mik tha, edhe nëse edhe nëse Jonit nuk ja kanë marr fëmit haraç, po i ka thur vetë në Stamboll me shkollën, ne nuk duhet ta themi atë gjë. Sepse bie ndesh me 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 interesat ton kombëtar nuk mund të mos themi diçka nëse ajo është e vërtetë imer. Edhe këtu them ne do ta duhet ta sakrifikojmë një njëanshmërinë tonë, duhet ta sakrifikojmë për krahjen tonë, për për një, një luftë çlirimetare, duhet të sakrifikojmë gjithçka për hir të së vërtetës. Ne duhet të jemi i kërkues të së vërtetës, qoftë ajo edhe kundër nesh, qoftë ajo kundër grupit tonë, kundër familjes tonë, kundër kombit tonë, kundër fesh tonë, kundër çka do të qoftë. E vërteta është e paprekshme. Edhe këtu ne bim në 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 Në, në provim, sepse e themi e vërteta ime nuk është e vërteta jote, te e vërteta është varsish nga kandit, i cilës e nuk, une nuk besoj në këto, në këto, në këto parimi, une, une besoj në një të vërtet, si që besoj që uj i vlon në një qënë gradë. Ashtu besoj në një të vërtet. Uh, jemi keq në këtë, uh, në këtë farë perspektive, jemi keq si shëqëri, uh, Kure krasën me vendet e tjera të Balkanit, N ne nuk e japim për shtypje në një shoqërije e cila ditë të konsumoj median. Nuk nuk kemi një... Kushe një... Kush ka bërë këtë të ashtroj si në në pyjtje A kemi problem uh, me që ende jemi një farë loj faze transitore kuptimin kulturur? Nështë ta nuk e kemi kuptuar pozicionën tonë, karshi medjave, karshi funksionimit të shtetit, Po, dhe chtetit. Po, po, natyrisht që po. Ashtë në ne, ne si që kemi, kemi nevoj për një edukim të vazhdushëm, edhe ne si qdo shëshëri tjetër jemi të kapu në këtë, në këtë vorbulën e, e zhvillimi teknologjik e këtu më radhe dhe sa ma e dobet shëshënia, ose sa ma i dobet shteti, ta bëjmë kët, këtë kët paralele, atëherë aqë më shumë do të pasoj, do të pasoj në individet e asaj shëshëris nga vorbulla e e zhvillimit teknologjik. Zhvillimi teknologjik, media po hec me hapa gjigant. Shoqëritë në përgjithësi edhe si edhe shoqëritë në zhvillim, në tranzicion, në veçanti kanë problem shumë të madh me ndjekapin. ë uh, Inteligjenca artificiale po prodhon po po, po, po prodhon video nga zeroja. Inteligjenca artificiale po prodhon uh, udhëheqës të emisioneve. Robot virtual, cilët po japin lajme. Me thonë, qytetari jonë shpesher është në nivel të ledzimit të showbizit ose të të përcjeljes disa orës të programit në të Big Brother VIP Kosova, si e ka emrë. Do thotë, kemi shumë punë edhe me ndoj që zgjidhja e vetëme është edukimi i vazhdushëm edhe edukimi shumë shtresor. Kur them edukimi nuk e kam, nuk flasë vetëm për shkollën. Edukimi duhet të vi nga institucionit e ndryshme, edukimi duhet të vi nga në formë të vedisimit, edukimi duhet të vi nga media cilat besojnë që e kanë rolin edukimit po të kthehem prapë te ajo që e thash më parë. Edukimi duhet të vinë nga ato media që konsiderojnë që e kanë rolin edukues. Unë e prap besoj që media e ka rolin edukues përkundër asaj çka tha ai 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 miku im. Unë besoj që disa media të cilat konsiderojnë që e kanë rolin edukues duhet të punojnë shumë në shtrirjen e këtij roli të edukues. Edhe në Kosovë ka media të cilat e, e shtyn përpara rolin e vet edukues, jo vetëm rolin e, eh, propagandues apo zdi si, si të quaj ndryshë. Do thotë, eh, edukimi duhet të vi nga institucionet shkollore, me një, me një lën të edukimit medial, po edhe nga gjdo institucion tjetër, nga gjdo instancë tjetër shëshërore, duke i përshirë edhe mediat, duke i përshirë organizatat e medjave, asiacionin e gazetarve, këshillin e medjave, shkruara, komisionin e pavarën për media, gjitha instansat shtetore duhet të investojnë shumë punë dhe shumë fonde për edukimin në shoqërisë. Me qenë se bara në ashlan neve me vendosë qka është e vërteta dhe qka është e pavërteta, vërteta, atëherë dikush duhet me në që atë bara me mbaj disi. Kur, kur ta jep dikush bara, ndoshta ta jep edhe një, një karoc me shty atë bara. Qa jo karoc është edukimi i cili, i cili duhet me në uafru nga të gjitha instancat e një, e një shoqërije, nga të gjitha instancat të shtetrojë. Jo vitëm nga shkolla dhe universiteti. Në dalëm të një perspektiv tjetër. Uh, prap në qëndër të vëmëndi se kemi propagandën. Qëka në pëngon neve si qytetarët Kosovës? Ti njuhi më mirë qytetarët e Bosnia, si fjala vjenë. Se një jemi pak. Ose pse uh, kushtimisht Kroatët mund të na ignorojnë, ose Slovenët të na shpërfilin. Se këj Balkan i vogël me kaqë shumë shtë ndarje, kaqë shumë kufi edhe kulturur. Një merë gaza... duhet, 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 pak ta, ta kritikoj gazetarin e cila prodohet sot. Do të pajtojsh me mua që nuk ka shumë prodhim original të përmbajtjes mediale për tej asaj që ka shkruem ne në tavullin të torën dytë edhe duke shfrytzu burime online dhe duke shfrytzu burime nga jashtë e duke i përkthy ato burime këtu. Gastaria sot një pjesë e madhe gastaris sot përmblidhet brenda brenda kësaj. Brenda shkrimeve të cilat ne i bëjmë në që ajo që thuhet desk, desk journalism që i bëjmë nga zyret tona, do të thotë shpeshher nëse shpeshher jemi media lokale që bëjmë tema globale. Në Për shembull, një portal i Malishevës shkruan për luftën në Gaza në rregull është, është tem na na dhem të gjithve, po në Malishev ka 700 probleme tjera. Dhe me, ai medium nuk do të shkruaj për 700 probleme tjera sepse ajo nën kupton çaj duhet shkojnë në terren. Ai duhet ta intervistoj zyrtarin, duhet ta investoj këtë, atë, duhet të duhet të ketë duhet ta ketë në vetur në për shku prej as deri në b, ose duhet të ketë fonde për ta paguar biletën e cila do ta çojnë atë katundin atje në Tërpes të Malishevës për me për me shqyrtuar atë problem. Çka është më i lehtë? Më lehtë është prodhimi përkthimi me Google i i i i lajmit për Gazën, të cilën e ka shkruar një burim izraelit? Po. Nuk i nuk po propagandoj unë. Po. Unë vetëm kam përkthyer, po. sepse unë sepse ndryshe unë nuk mund të prodhoj gazetari. Do thot neve si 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 gazetarinë në Kosovë, si si siguri kur Kosovës, na mungon tradhimi, prodhimi, prodhimi origjinal i përmbajtjes edhe njohja nuk do të vi, njohja ndërmjet neve dhe bosnjakëve, njohja ndërmjet neve dhe kroatëve, sërve e tjera, para gjukimet të nuk do të thyhen që se ne nuk prodhojmë për mbajtja originale. Ne asë një tem të, të a, mati nuk kompa një tem të vështirësive të qytetarve të bosnjakë të Kosovës për shkun Bosnje. Nuk, nuk di, nuk kom ledzun një shkrim, nuk e kompa një reportaj si e merë vizën një, një i Kosovës për shkun Sarajevë. Nuk, nuk di, nuk kompa. Tash nuk mui me thonë që takimi, bajnska, e kështu me radhë, për 15 minuta të, të, një televizioni e zë kjo tem, e kjo nuk zë asë një vend, asë një kronik, ose shkryet njerë në tri mujë. Për mu tem më e rëndësishme është si do të shkaj i Boshnjaku në Sarajev me vizë Boshnjaku, duke kërku vizë Boshnjake. Më kuptan, po më ndej këthehemi të prapte mungesa e fondeve, po flasin për medjume cilat nuk kanë shumë, shumë të ardhur e kështu me radhë. Po, mungesa e përmbajtis originale, që media content, e, ndikon shumë të kjo mos njohje. Nuk kemi nuk kemi fund kjo kjo tem. Kjo është kjo është ësht ashi klishe që përdor secili në çdo situatë si, si e pyet për një pyetje, po shikoni, nuk kemi fund. I thot i thumë mediumit për çka thotë, "Na nuk kemi fonde për ta bërë këtë." do të vetëm nëse prodhojmë përmbajtje originale, do të kemi, do të kurim sukses, edhe mos haro, prodhimi përmbajtjes originale në nënkupton edhe edukimin e qytetarit. Sepse nëse prodhon përmbajtje originale, ti e prek problemin e mos edukimit të ti, e në qëfëse ti prodhon përmbajtje të cilët e ka prodhut diku tjetër, ose cilën në qëfëse ti e, e prodhon një përmbajtje vetëm sepse ajo qenka, na qenkër ka, tema aktuale ti nuk e bëu kurrë, vetëm na ki veç vetëm na ki na ki ndihmu shumë me u bë më më fshatar global se sa ç'kemi thënë. Fokusi te lokalja është shumë i rëndësishëm. Edhe këtu mediat e kanë rolin kryesor. Duhet kërku fonde. Duhet kërku fonde, gjithçujt, duhet kërku fonde nga institucionet. Po, oh. sepse ne po ja u krym një punë. Mirë, bë, sigurisht çështja e sigurisë të vandit rast i banjë që të mos të kesh kuptuar me në këtë rast, sepse mduke të nuk e përna atë kuptim. Uh, siguria e vendit kë, është prioritet mirë, po jo të shmangën temat të tjera që jenë po ashtë të rëndësishme për qëtë të tarë. Po, unë e mora këtë shembul, sepse, sepse është interesant dhe pëse më erdhë pikrisht kjo shembul, sepse është, po. është i papërgatitun. Kjo shembul erdhë sepse ne vërshohemi me këtë informat. Ne i dim për masat, ne i dim tragedin, ne, ne i dim uh, i cili ka ndodhë. Ne dim një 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 sulm, një një sulm terrorist armatosur për i cënimit të integritetit territorial të, të Kosovës. E dim vrasjen e policit, e heroit e, që ka që ka që ka ditë. Ne ne i dim për masat e seriozitetit. Por kjo nuk do të thotë Imer, që për një muj me radh në 15 minutat e lajmeve të çdo çdo lajm të ketë bajë me këto ose në çdo lajm të lakohet bajnë s'ka si problem. Ne kuptojmë seriozitetin. Por oh. ne për te asaj kemi edhe tema tjera nuk nuk ka interes si e shpjegon këtë, Nuk ka interes. E shkruan bën hulumtim një mujor rreth një teme. Fjala vjen për hajde jo për rastin e se si do të si shkonin bosnjakët të Kosovës, si u udhtojnë bosnjakët të Kosovës drejt Bosnjës, a marrin vizë apo jo, apo a kalojnë kështu kufirin në mirë kuptim me autoritetet bosnjake. Po fjala vjen shumë tema të pa eksploruara tash e më shumë se dy dekada. Djegja e nuk... shkollave, djegja e librave. Po. Kur uh, po njit... nuk ka interes, është kjo është e bazuar në ndonjë Po, po, po. Po, sepse uh, për shembull kemi bë hulumtime për uh, librat e djegur, edhe po. uh, bibliotekat e djegura po. gjatë luftës, gjatë luftës fundit në Kosovë. Po. Do një hulumtim disa mujor i një po. kolegut ton. Po. Edhe natyrisht nuk është që ka kaluar Me, pa vëmendje mirë, po vëmendja ka qenë shumë më e vogël se sa e çort, natyrisht. Natyrisht. vëmendja do të jetë më, voglë, më e vogël i merr. Unë besoj gjithsesi që vëmendja patjetër që do të jetë më e vogël sepse sepse ti do të humbësh kundrejt dikujt i cili ka vritën kaç ose kjo kaç ose kjo kaç e fundi, cila është lajmi i fundit i cili është breaking news. Natyrisht se ti do të nuk do të tërheqësh atë vëmendjen, por prap ku mbetet ai misioni për cilin po flasim, për cilin edhe e kemi filluar kret kët diskutim për fillim. Media e ka një mision fisnik. Edhe edhe ai mision fis, mision fisnik nuk është domosdot të, të jetë i barabart me, me interesimin që përkthehet në klikimet që mandej përkthehet në fonde. E, e, kështu më radhë unë unë e kuptoj gjithsesi atë aspekt. Neve gjithashtu na mungon profilizimi mer. Ne nuk kemi media të profilizueme. Ne kemi vetëm domene të ndryshme. Po nuk mund të themi që kjo media e ka fokusin te ekonomia. Ka pasur portal, mos themi, me, po oh. Po, duhet të them, kjo media, pa. kjo media e ka fokusin vetëm te vetëm te ndërtimet. Flet për ndërtime, flet për industri, kjo kjo e ka më shumë fokusin te çështjet sociale. Kjo e ka më shumë fokusin te shëndetësia. Po ai që e ka fokusin te shëndetësia, do të thotë tash shëndeti.com. Kur them mund të shëndetësia them për një portal normal i cili jep rëndësimat më të mëdha aty sektorit sepse aty e ka fokusin më të madh. Po ai merret edhe me tema të tjera, më kupton. Do thot të thotë te ne gjithashtu ekziston nevoja për një profilizim. Ne profilizimin që e bëjmë? Themi, po themi e e, e bëjmë në mënyrë shumë banale. Thejm media e cila poston kronik zez, media e cila është më e pavarur dhe media e cila anon nga partia politike. E, e kemi një klasifikim kriter, po nuk e kemi ndarjen në bazë të rubrikave. Në të të kemi media të privilizuara në bazë të rubrikave të cilat ata ose temave të cilat ata i shtjellin. Do thonë, edhe kjo ky profilizim natyrisht na mungon për faktin se ne nuk mund prodhojmë përbajtje origjinale. Gjithmonë kthehemi nat në atë rreth vicioz se na, ne nuk duhet të marrim përbajtje për njëri tjetrit dhe në fund po përfundojmë me një numër mediash, me një numër portalesh të cilat kanë përmbajtje 97% të njëjtë që të më të mos i dekurajojm gazetarët e Malishevës ose të Ravetit sot ose të Podujevës që të shkruajnë edhe për tema jo, të mëdha. <laughs> Kto portalet cilat po flasin për cilën po flasim në ata në fillim janë vetëm portalet e Prishtinës. Derisa portalet e qytetave ata e kanë një të themi një minier të madh, të cilën nuk po eksplorojnë. Ata kanë, unë mendoj që ata e kanë një një target group, një target, një grup të njerëzve të cilat vërtet janë të interesuar për vendlinjen e tyre. Do thotë përderisa Prishtina, portalet nationale të nivelit të Kosovës do të vazhdojnë të merren me me politika madhore, me ngrohjen globale, me çka tjetër, me devalvimin e dollarit e kështu me radhë e kështu me radhë, portalet lokale kanë mundësinë të shkëlqëhur për të trajtuar temat lokale të cilat mandej do të interesojnë popullsisë lokale aty, komunës aty, por edhe diasporës aty vendi. Imaginaj një e, mërgjimtari u një i Rahovecit i cili jeton jashtë. Si informohet ajë për Rahovecin? Ajë nuk ka asë një informat përveç telefonit dhe muabetit që e bënë me miq. E ajë portali... Rahoveci pik, mos mos ta përmendi se pandej po mdel që e kam e kam kështu me e kam etiketum me emër. Ai portali poston lajme të takimit të kryeministrit me, me, nuk është nuk ka relevancë lokale. O ka relevancë nacionale, por jo relevancë lokale. Këtu duhet të bëhet ndarja, nëse ti quan veten, e quan vetën media lokale, ti do të fokusi ytë, do tjetë të prodhimi i lajmeve lokale, cili do të shërbej diasporës të katundit tanë, ka tundit ditan edhe komunës tande. Më kuptan që ka përdu me thonë. Po edhe në nivel nacional, te ai portali i cili, të aji media i cili pretendon që ka shtrirë nacionale, mm. ai, me qenë se nuk mund të shtyhe diku tjetër me portali tjera, mund të shtyhe të profilizimi në temet të cila do t'i trajtaj. Okay, Fokusi im do tjetë te problemet sociale, kaqë. i okay, bën më atraktive. Imaginon si kur një portal lokal të merët me ndryshimet për shembull në industrinë kineze, invazionin e industrisë kineze në uh, zonën evropiane e të mos merret me <laughs> po dhe ajo ndodh sepse nëse i ka ardha ai lajmi merr nëse i ka ardh lajmi prej Prishtinës nëse i ka ardh pre, lajmi prej një gazete të madhe në, në, në të nivelit nacional ai portali ai portali në Malishevë në Rahovec në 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 Gjakov do t'ja bëj copy paste do ta postoj atë dhe do të ketë klikime do të jetë interesante kështu më radh po ku është fokusi i të çenit lokal aty humbja e fokusit është shumë e dhimbshme edhe është diçka që na ndodh Pra ndaj edhe, edhe medjave të nivelit nacional, që kanë shtrirë nacionale, medjave u duhet të profilizohen. sepse ashtu edhe do të targetojnë një komunitet të caktuar i cilë është interesum. Në të kjo kërkan naturisht shumë punë, unë nuk po them që nuk ka të profilizume. Unë po shohë, kër po them kështu, nuk po them që nuk ka media të profilizume. Por ka shumë media të cilat i njaj njëra tjetërës. Ka media që po mbrin me u profilizu për një në një drejtim ose tjetrin, por ka shumë media të cilat ngjajnë njëra tjetrën. Edhe ka media lokale që ngjajnë mediave nacionale, të cilat vetëm me emën janë lokale, por trajtojnë tema nacionale, derisa temat lokale që i trajtojnë kanë të bëjnë vetëm me kronikë të zezë. Do thotë të, të kanë marrë raportin për policisë, sot ë uh, ka ndodhur aksidenti këtu këtu, do njënë njënë të thonë janë në nivel të kronikës zezë, por nuk ka prodhimtari tradicionale klasike të kushkonë trajton njërin prej 3000 problemeve që ka komuna është shumë e rëndësishme ta identifikojmë diagnozën dhe kam përshtypjen që jemi afër saj. Dhe edhe mandej ta shkruajmë edhe re recetën, si më thon për për shërim. Ë ti pak më parë tha që krahas një edukimi që mund të vjen prej sistemit fjalë vjen arsimor. Ti kemi edhe një farë lloj ta kultivojmë edhe një lloj standardi medial. Ti bëjmë profilizimet, të insistoj më të e për në prodhëntari, në krimin e kontentit e kështu më radhë. Mendoj që kë uh, mund tjetë, si me tha, një farë epilogu i shkurti ke këti... Po, mund të, mund të jetë epilogu i shkurti dhe une po them që uh, po shatë që ka, ten, ten ka, ka tendenza, ka përpjekje edhe prej... Uh, ku të adihun, prej bashkimit e Europian, prej donatorve të ndryshëm të jashtëm, prej donatorve cilat i imbështesin medjet dhe kështu meral, egziston një trend i thirjeve për të prodhu përmbajtje. Do të diagnoza vetëm është saktur, ne nuk po, nuk po vendosim, nuk po e përshkryem diagnozën, diagnoza është është vendosë, egziston nevoja për prodhim të përmbajtjes mbajtjes originale. Kështu, kjo, kjo është kërkesa, dhe ka stimu të tilë. Edhe me që stimu të tilë duhet të vinë edhe nga nivelli institucionalë. Nëse e din, nëse institucioni e një fuqin e medjes, si pushteti katërt, edhe nëse institucioni e shpesh ankohen për për shpifje, për thyrje, për dezinformat, për keq informim të e tjera e tjera, fokus i mandeja është të cenzura. Po jo, egzistuar mënyra tjetër, ti mund të stimulosh për mba, prodhim të përmbajtis originale. Shteti mund të stimuloj prodhim të përmbajtjes lokale. Komuna mund të stimuloj prodhim të përmbajtjes lokale. Do të thotë, ne shteti si kur e shën një problem sh shkon te cenzura si si zgjidhja më shpejt, zgjidhja vetë në kufizimi e mbylli me çojm burg edhe edhe kry muhabeti. Për te asaj ekziston një ekziston një mënyrë tjetër. Stimuj. Ne kemi nevojë për stimuj. Media në Kosovë ka nevojë për stimuj. Sidomos media e cila nuk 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 është formuar për qëllime caktuara, e cila nuk financohet me qëllime caktuara po flasim për disa media tjera që vërtet besojnë në fisnikrinë e profesionit të tyre, atyre shtetit duhet ju vi ndim me, me, me oferta për prodhimin e përmbajtis original. Ha, duko që si bised që së të përmbyllet let, edhe pa tjetër që nuk mund të përmbyllet, nuk kemi në atë, në atë që ja vendosim pikën mirë po, Ne mund t'ja vendosim një pikë presje tash. Një pikë presje. Dhe të vazhdojmë, <laughs> të vazhdojmë sa herë që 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 është që konsiderojmë që është e dobishme të vazhdojmë. Është vërtet kënaqësi me të pas në studio. Kënaqësia është e dyanshme, mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit për ti.